pas kritikave të Ridvan Bëshatit, shefit operacional të shërbimit zjarfikës Shkodër ndaj administratës e zonave të mbrojtura Shkodër për rastet e zjarreve, ka reaguar dhe specialistja pranë këtij institucioni Age Martini. Faktikisht hysh me datë një korrekt ne kena pas disa raste zjarresh në territorin e zonave të mbrojtura qarkut Shkodër, kryesisht në pjesën e lumit Buna Velipoj, që përfshin kryesisht Velipojën, malin e Koleve, Maja Zez, por gjithashtu edhe fshatat përrreth e bregut Liçanit Shkodrës, kryesisht ajo që është pika më kritike në rast të zjarresh është edhe mali i Taraboshit, pjesë e Liçanit Shkodrës. Ajo që ndoshta më thon faktikisht është që pikë spari drejtoria e shërbimit pijor në Shkodër ka 5 vjeçar shkri dhe nuk ka. Kështu që i ka kaluar si strukturë bashkisë. Ajo tjetra që desha më thon është se ne nuk kena staf të mirë fill për pjesën e zjarfikses. Stafi jo nuk është i specializuar, normalisht ka mësimet e parë se teknikat e para më në hyn zjarrin në momentin që mos më për hap zjarri, por që nuk kena teknikat mirëfillta edhe mjetet mirëfillta për rastin e pikës zjarri. Për malin e Taraboshit ne kena vetëm një rojë mjedisor i cili është ngarkuar me shumë detyra të tjera përveç pjesën e zjarfikses. Ajo që ne normalisht apo punojësit ton këtë periudhë kohë kanë shumë parasysh është sinjalizimi i parë në rast të zjarresh. Faktikisht nëse ne do të kishim 30 ose 40 punojës, kjo do të ishte një situatë ideale për zonat e mbrojtura. Ne kompletën staf kena 26 punojës. Ku prej tyne janë 14 rojë mjedisore në komplet drejtorin rajonale të zonave të mbrojtura. Nuk kena staf shtes, as nuk ka as njërë në qyshën krimin e administratë zonat mbrojtura, nuk kena staf shtes, kështu që kja është totalisht e pavërtet. Unë kisha me dorë shumë që me i pasta po ndorë, normalisht që na ishin ba një nim shumë e male, edhe për zjarët, edhe për pjesët vite, por që realisht nuk kena. Ajo tregon funksionimin që ka ADZM Shkodër dhe tregon periudhën më të rrezikshme të zjarreve. Rastin e parë normalisht informacioni vjen prej rojes, ose roja mundet me marrë informacionin prej banorve. Vjen informacioni tek ne bëjmë lidhjet tona me shtabin e emergjencave, me zjarfikse, tonë du me gjetë rastin realisht edhe me falenderu shumë punojësit e zjarfikses për ata të terrenit. Për ju la ma rëzikë shumë djetë gushti dhe shtatori sa i përket zjarëve, ne kena një shtrirë, si që dhe thatë, kena një shtrirë shumë malë e zonave të mbrojtura, dhe me thonë, komplet bashkia që arkoton të përfshi edhe pikat, në është a thejë, fejë dhe të arboshët që anë pikat, edhe me nërhy është shumë shtirë në to, në është allë pjesa me nërhy me kanikisht në gjose që shumë me shku me kamë ose me pompat e kraut, është shumë e shtirë, disa rrasë edhe pa mujten. Kështë që në varsi dhe zona, por që realisht është situatë e shtirë, dhe kja është e përvichme dhe me thonë. Ndër të tjera, Martini ka një apel për qytetarët që të tregon të kujdesshëm.